Në sport, në judo do me thonë, mbasi e fitova gjysmëfinalen, është arritje shumë e madhe, se e siguron medaljen edhe ndihesh i kënaqur me atë që e ke arrit. Edhe si e përfundova gjysmëfinalen, u kualifikova për finale, normal që t'jep kënaqësi të madhe, po edhe përvoja e madhe nga gara, e kuptova që unë nuk duhet me lënë veten me udhëzu me kaq. Edhe kur erdhen me ma uru, një farë forme u distancova pak, se nuk dojsha me ndijat energjinë që ti arrite gjithçka din, u kry, mos u mundo për ma tepër, e sigurove medaljen, vetëm ju kom thonë faleminderit, ju më distancu pak edhe kom vazhdu rutinën e njëjtë si mos pa ndodh asgjë. Do me thonë, jam përgatitur për luftën finale si me qenë lufta e parë lojna olimpike. Pas sa kohë ka ndodhur gjysmëfinalja për gjysmëfinale? Shumë pak, se unë konë gjysmëfinalja dhe finalja në kampionate botërore dhe në lojna olimpike janë në blokun final bashkë. Okay. Jo si ngara tjera që vetëm luftat për medalje janë në blok final. Kështu që e kom vazhdu njëjtën rutinë, jo marrë me strategjinë që e kom pas ndërmend, me garusëm prej Francës që kom pas me undish, herën e fundi që jom pas ndesh me të e kom fitu kundër saj edhe kisha një lloj sigurie që ka me shkull gjithçka mirë. Okej, a ki flejt një natë para gjysmëfinale, sepse di që distria thot si kom pas as 2 orë gjën, atë natë për shkak të rifalloj presioni, stresit, gjanave tjera që është normale ti ndish në një garë ashtë madhe, është rëndësishme. Kom flejt, po normal që gjumi nuk ka i njëjtë si çdo ditë tjetër, gjithmonë jetu e mendu çdo lloj mundësie, çdo lloj opsioni, kështu që jo, gjumi nuk mundet me qenë i rahatshëm, po o me rëndësi me kuptu që kjo i ndodh çdo sportistit edhe mos më ndiku pikë kësaj. Unë atë ditë isha konë në gjendje ndoshta edhe njëjtë sikur edhe distria, dhe me 2 orë gjë unë prap me jap më të mirën, sepse jam